Jemi në çastin kur do të dëgjojmë ashtu bukur siç di të flas flutura për një figurë burrore. Po, në fakt do të flas për dy burra, të cilët kanë një diferencë prej 10 vjeçarësh mes tyre, por për fat keq kanë ndryshuar vendet në kohë. Në rrjedhën, në rrjedhën që ka koha, po themi ato kalendariken. Po, ata të tjetën të shenjtën dhe nuk e di, po ato kalendariken që njohim e që prekim. I pari është i mat, i cili jeton në Firenze prej gati 25 vitesh, ka qenë një model shumë i fortë i jetës time. Ndoshta edhe për shkakun që siç më thonë që i ngjaj shumë. Kështu edhe si natyrë, po edhe si edhe si fizik, burri gjatë, edhe është ritualist, prej vitesh është ritualist. Sigurisht më parë ka qenë më e vështirë para 90-s, është praktikant musliman, tani është duke mbajtur Ramazan, ka mbajtur vazhdimisht, madje është dhe haxhi, pasi ka pasur një obligim që ka vendosur ta bëjë dhe e ka bërë dhe mbien mirë që e ka bërë, por ka qenë mbaj mend po them kujdesi i tij për të qenë, për të treguar ato gjëra që ndonjëherë janë zona të errta të njeriu. Ai mi ka thënë shumë herët. Për shembull mbaj mend një shprehje të tij kur thoshte: sa herë të kesh njëri për para teje dhe mendon se duhet t'i bësh keq ose po i bën keq, gjithmonë trajtoje sikur ke një hesht që e ke nga dy krahat dhe shty aq sa do të dhën ty. Shko deri aty ku do të dhën ty. Wow, sa. Atë edhe kur të dhën mbi ty, i dhëmb edhe tjetrit. Kjo gjë në politikë është shumë e rëndësishme. Sot më kujtohet, tani unë jam politikane, as do jem gjithmonë në kufit e modestes përpara Joridës dhe Mikeshave të saj në politikë, por kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Kur shkel në politikë, që ta kuptosh që kjo heshta duhet të jetë me dy maja dhe të shtysh deri aty ku ti e mendon që ai që është përballë teje, që është qytetar i thjesht, edhe ai do të ketë ndëmjen e vet. Dhe njeriu i dytë, kështu që për babain kam një dobësi, domethënë akute. Si quhet babai? Abdulrahman. Edhe është, edhe pse është praktikant musliman, dhe them o Zot, sikur të jenë të gjithë muslimanët, e kam fjalën këtu për atë pjesë të atë zonë të errët, nuk po flas për muslimanët për të cilët kam simpati. Kur ulet në tavolinën e merë Coca-Cola, sepse do të respektoj verën tonë. Si kur thjenë të gjithë verën, gotën me verë që kemi ne, të paktën të ketë të njëjtë ngjyrë. Sepse thot, besimi është personal. Dhe njerë kam qenë një rubrik shumë çuditshme, edhe me Zotin Berisha, me qenë sa e zumë në gojë, ka qenë një rubrik për Zotin, besimin të Zotin. Edhe e kështë sigurisht Zotin Berisha me atët vetën, kemi qenë në një rubrik. Edhe i them gazetarit që unë vetë nuk e di, por me qenë se i matë thot, që kur unë falem e takoj Zotin dhe unë e di që ai burr kur nuk ka gënjur në jetën time, unë e besoj që është ashtu si thotë i mat, sepse ai kur nuk ka gënjur në jetën time. Dhe njeriu i dytë, i cili ka formësuar, por e ka formësuar atëherë kur unë nuk e dija, vonë, është i mbir. Do thot, në këto 10 vjeçare që kanë gatruar, këto dy njerëz që kanë gatruar vendet në kohë, për arsye që vetëm Zoti i di, më ka dhënë një modelin e njeriu që edhe duke ikur, ti do t'ikesh me dinjitet. Është ajo që Nietzsche i thot, ai që ditëroi me dinjitet, di dhe vdes me dinjitet. I mbir arriti të vendoste këtë balancë, që ndonjëherë ka përkulur dhe burra, i ka përkulur, sepse fëmë të fundit është jeta. Dhe para jetës askush për nesh nuk është hero, në kuptimin që është jetë vdekja, dhe para vdekjes askush për nesh nuk është hero. Ne jemi njerëz dramatik, ne jemi qenie dramatike sepse dim diku kurdo që të jetë është një gracë që do të jetë e fundit, gracë ka jonë e fundit. Por ai e përjetoi këtë gracë, po e them, këtë port, këtë kapërcim e përjetoi me një dinjitet që mua më bën, si të them, të kuptoj që i mbir ka qenë një qenie që ka ardhur të më mësojë një gjë shumë të shenjtë. Të jetosh me të jetët. Flutrën unë e vlerësoj edhe për forcën që ka për të qenë këtu edhe mbas historisë së saj. Një forcë e jashtëzakonshme që sigurisht duhet të jesh një njeri tillë që ta transmetosh, se përndryshe se transmeton. Dhe prandaj gjithë publiku mbar do donte të ishte votues në Elbasan. Jo vetëm në këtë moment, por për sa kohë një flutrën, shpirtin e saj, forcën e saj, edhe mbi të gjitha, unë besoj tek mënyra e jashtëzakonshme se si flutura do shërbejë në politikë. Faleminderit. Unë do të jem gjithmonë modeste, po te politikat e modeli i politikës unë do të jem gjithmonë modeste përpara modeleve shumë të forta dhe që kanë dhënë kaq shumë. Unë do bëj pjesën time të vogël në natë të diellë që më takon.